që kam punuar në qeveritë të drejtuara për me, a i grush ministra socialist në këta 10 vjetë që kanë deri sot lidhje me marrjen e tim, akuzat ngritura, dënime apo procese në vazhdim, nuk janë larguar nga spaku, por janë larguar një herë nga unë për të korrigjuar shënjestrat e punës, por t'i bësh sot pisë të gjithë, t'i quash sot të gjithë hajdut, të bësh gjyqje politike dhe mediatike për ditë, duke i marrë disa shëmbuj të drejtësisë që jemi ne që krijuam kushtet që ata shëmbuj të krijohen si argument për të përbaltur një punë kolosale, rezultate të gjithë pranuara, progresin për cilin kanë kontribuar pikërisht qeveritë tona, duke e quar Shqipërinë tek dera e Bashkimit Evropian, është një histeri e denjë për studime neuropsikologjike, po me të vërtetën nuk ka piklidhje. E nëse të gjithë ministrat kanë lëvizur për dinamizuar më tej punën në raport me korrupsionin, unë as nuk kam qenë ndonjëherë mbulesa, as nuk jam mburoja as njërit nga cilët kam punuar dje apo punoj sot. E kundërta ka qenë dhe mbetet rregullisht e vërtetë. Dhe provat e kësaj që po them janë publike. Vija mes funksionit tim dhe funksionit drejtësisë është gjithnjë vetëm me një ngjyrë, e kuqe, e pakapërsyeshme dhe e pandryshueshme, siç është shkruar në kushtetut dhe në ligjin e veprimtarisë së Këshillit të Ministrave, po dhe siç është përcaktuar pa ekuivok në zakonin e punës tonë. Ua kam thënë jo një herë disave këtu dhe ndonjërit që së shmë këtu sepse zgjodhi të bënte një rrugë dy punë. Po e kam thënë dhe publikisht për gjithë ju këtu dhe në forumet e tjera të partisë. Mos e ngatroni kur punën e përbashkët dhe shoqërinë me cilën na lidh privilegji për të punuar për vendin. Fal atyre që na kanë besuar votën me asnjë rast kalbur ku larg qoftë. Mund shkelni. Kush e vë këmbën në një rast kalbur, e di mirë çfarë bën. Prandaj nuk jam unë dhe PS-ja që e lëshon kur i dridhet toka në këmbë. Por është ai që ka lëshuar PS-n bashkë me mua. Pastaj kur thon Rama e ka kështu se i përdor dhe i hedh si limonat shtrydhur se nuk i duhen më, e kanë shumë gabim. Kush e ushqen me korrupsion, krimin e dëshirës për vetë pasurim, për mes funksionit publik nuk është një limon i shtrydhur që edhe unë, po një mollë e kalbur që bie vetë. I dëgjoj dhe kur përsërisin papushim me shpotit madhe, s'ka mundësi që mos i dihet i Rama, horëllëgjë dhe një x-i, pislëgjë dhe një y-i. Helbete, mirë që s'më njofim fare hiqë, po ose më dinë si veten, ose nuk e kanë haberin se si funksionon pushteti ekzekutiv, dhe qëfar duhet bëj, apo qëfar nuk mund bëj një qeveri apo një kryeministër në udhëheqjen e luftës kundër korrupsionit. Ky nuk është as shfaqësim, as justifikim, po thjesht realiteti i punës sime si kryeministër, filozofia ime e leadershipit dhe qasja ime ndaj skuadrës me cilën punoj. Kush ka punuar dhe punon me mua në kabinetin qeveritar e di sa shumë debatohet në rastet kur nuk ka dakordsi. Dhe nuk ndodh që një vendim të kalojë në qeveri pa dakordsinë e të gjithëve. Për cilën ka ndodhur duhen dhe muaj, derisa është gjetur një gjuhë e përbashkët. Nuk ekziston që një antar i kabinetit qeveritar të shtrëngohet për të vendosur kundër bindjes vetë. Mbi çështjet për cilat unë e mendoj si njëri, tjetri me ndryshe edhe nga ai dhe nga unë. Kur nuk mungon për asnjëri nga antarët e qeverisë mbështetja e plot nga ana ime për ta bërë detyrën në të 360 gradët e funksionit që ka secili dhe secila. Por ama nuk ka pasur asnjëherë asnjë ndyshje për t'ia lënë drejtësisë tërësisht në dorë fatin e çdo çështje të hapur nga spaku.
qoftë kur një ish-ministër del se meriton vetëm vetmin para ligjit. Dhe ne votojmë heqjen e imunitetit pa shprehur asnjë rezervë. Jo qorazi, bazuar mbi leximin shumë të mëndshëm të dosjes, sepse për heqjen e imunitetit nuk kemi vetëm drejtën, po kemi edhe detyrën të bëjmë komente, madje të shprehemi, jemi apo s'jemi dakord. Qoftë kur një tjetri kufizohet liria, apo edhe ndiqet në gjendje lirë, ndërkohë që linçohet publikisht, i dënuar nga prokurorit dhe gjykatat e penxhereve, maj pallateve edhe në netët televizive, edhe pse me ligjit dhe me zakon, çdo njeri konsiderohet i pafajshëm deri në fund procesit gjyqësor, apo qoftë dhe kur të tjerë akoma, aktualisht edhe ministra apo kryebashkiak në detyrë thirrën s'pak që të japin sqarime për i çështjet caktuar. Edhe në vendet më demokratike, politika i komenton, rëndom vendimet e prokurorisë, vendimet e gjykatave, shikojnë çfarë bëhet në Amerikë për ditë sot që flasim. Por ky qëndrim i ynë i heshtur ka një arsye shumë fortë, shumë madhore, që lidhet drejt për drejt me luftën tonë për pavarësimin e drejtësisë pas 100 e kusur vjetësh në thundrën e pushtetit politik. Dikur, jo ministra, po as ish ministra, nuk i thriste dot. Po prokuroria, as nuk e hapte fare. Hiç, një çështje nëse larg qoftë mund të lidhej direkt me ndonjërin syresh, ndërsa pushteti politik e linçonte publikisht drejtsinë dhe direkt prokurorin e përgjithshëm, herë duke krijuar shumica fluide në parlament edhe kundër kryeministrit për ta shkarkuar, herë duke kushtzuar edhe konsensusin për zgjedhjen e presidentit të Republikës këtu në një sallë tjetër, me kërkesën mafioze për të bërë kurban një herë prokurorin e përgjithshëm, me votat e opozitës, herë duke e pagzuar publikisht si lavire bulevardi nga tribuna e kryeministrisë, dhe duke përdorur për letër higjienike urdhër arreste dhe prokurorit përgjithshëm për drejtues të policisë, edhe pas një mizorie me vrasje njerëzish në bulevard si ndodhi në 21 janar. Dikur, kreu i tatimeve të Republikës Shqipërisë,